Në këtë segment të tre do të ndalemi në ekonomi, do të flasim në fakt për një deklaratë të drejtoreshës menaxhuese të FMN-s, e cila ka konstatuar që një tretë e botës në vitin 2023 do të shkojë drejt të recesionit. Për të kuptuar më tepër se si ndikon kjo në Shqipërinë tonë të vogël dhe në ekonominë tonë të brish, do të kemi një komunikim me Eriola Hoxhën, e cila është eksperte e ekonomisë. Mirëmëngjes, vit të mbarë për ty. Mirëmëngjes. Faleminderit. Le të themi që po bëhet gatje pamundur që ne të trajtojmë një temë pozitive lidhur me ekonominë, por një konstatim i tillë në një farë mënyrë e prek Shqipërinë, duke u nisur edhe nga komunikimi që Bashkimi Evropian, Kina por dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila duke vuajtur problematikën e saj, po më tepër Bashkimi Evropian dhe Kina, do të bëjë që një tretë e botës të shkojë drejt recesionit. Në fakt, deklarata e 5-6 ditëve një javë më parë e zonjës Kristalina është përqendruar kryesisht tri superfuqive më të mëdha ekonomike. Më vonë në rrjedhoj të bisedës unë do ta specifikoj dhe pse është përqendruar te SBA-ja, te Kina, por dhe tek Europa. Është një efekt zinxhir i tri superfuqive të mëdha ekonomike e diktuar nga agresioni rus në Ukrainë. Pse? Sepse ndodh që me bllokimin e zinxhirit të furnizimit ushqimor. E para dhe e dyta, shkak pasoj janë edhe sanksionet që Europa ndërmori kundër Rusisë. Por si ndodh, e thatë shumë bukur në ekonominë e brisht shqiptare. Ne jemi si një ekonomi importi, pavarësisht politikave afatgjata dhe afatshkurtra të qeverisë shqiptare për rritje në vlerë të lartë të konsiderueshme të sasisë e eksporteve, por na është dashur ta ndërmarrim këtë politik tani që u gjendëm përballë këtij agresioni. Dhe sigurisht që në një ekonomi importi, siç është ekonomia shqiptare, dhe këtu do të ndiheshin edhe sanksionet financiare që vendosen nga Europa në Rusi, por patjetër që edhe ndërprerja e zinxhirit të furnizimeve ushqimore, sepse çfarë ndodh? Me këto dy elemente shumë të rëndësishëm që bllokojnë thonjza zhvillimin e mëtejshëm të ekonomisë, jetesa është shtrenjtuar. Vlera e paras është shtrenjtuar, është ulur konsumi, ndërkohë që shtresat e mesme dhe të ulta të popullsisë, ato që kanë një të ardhur stabul mujore, qoftë në biznesin shtetëror, qoftë në institucionet, qoftë në institucionet shtetërore, qoftë në biznesin privat, e kanë më të papërballueshme mënyrën e jetesës. Dhe kur flasim për recesion dhe në deklaratat e mbarshme të Fondit Monetar Ndërkombëtar apo dhe të institucioneve të tjera ndërkombëtare të specifikuara për ecurinë e ekonomisë globale, është thënë që 2023 dhe 2024 do të jetë një vit sa i pasigurt, aq edhe një vit i vështirë. Por kur presupozohet që do të ketë vështirësi dhe recesion për këto tre superfuqi ekonomike, ku nivelin e pagës mesatare e kanë në nivele pagash shumë të kënaqshme, por kanë dhe tregues të lartë të performancës ekonomike në çdo sektor, çfarë ndodh me ekonominë shqiptare? Flitet për një recesion të thellë dhe një recesion teknik. Me sa duket, edhe sipas parashikimeve të mëparshme të Fondit Monetar Ndërkombëtar, jo vetëm për Shqipërinë, por për efektet e rritjes globale në përgjithësi, ka përcaktuar se do të ketë një ngadalësim në të gjitha sektorët. Madje edhe treguesi i tremujorit të kaluar është ulur nga 2.9 në 2.7%. Pra, flasim për një ngadalësim të rritjes ekonomike globale dhe për herë të parë Kina nuk ka një rritje globale në 20 vite. Patjetër në 20 vite, por edhe duke përfshirë një rritje më të lartë në sesa të gjitha superfuqitë. Do të ndikuar edhe nga situata që i përket vetëm Kinës me COVID-19, masat dhe izolimi. Kjo është një arsye, por kjo është një arsye që e thellon recesionin, por shkak pasoj patjetër që është lufta Rusi-Ukrainë dhe fritet që në recesion, është një pyetje. Në recesion nuk ka fitues dhe humbës, në recesion janë të gjithë humbës. Ajo çfarë duhet është që shoqëria jo vetëm shqiptare, por të mbrohen në stresat e ulta dhe stresat e mesme në çdo ekonomi. Por nuk ja kam shumë rakun ekonomive dhe superfuqive ekonomike. Meraku është që në vendin tonë,
ne të ndërmarim masa. Afat shkurtra sikurse ndodh që luftrat pasojnë njëra tjetrën dhe zinxhir kundasin konsumatorin qytetarin. Un jam dakord që në çdo lloj parashikimi të fondit monetar ndërkombëtar apo të institucioneve shqiptare, jo vetëm 2, 4, por 6 paketa madje dhe çdo muaj ka nevojë në kohë krizash dhe në kohë recesioni. Do të madhe për ta diskutuar këto stresa. Rila, sa zgjat recesioni? Ne kemi një historik tashmë ekonomie që recesioni më i gjatë pas luftës dytë botërore ka qenë për gati 10 muaj. Ndërkohë në pandemi, supozohet që gjithë bota vuajt një recesion për 2 muajsh. Çfarë mund të thëjë për këtë periudhë? Në fakt, të gjitha parashikimet janë që recesioni do të vijojë të jetë goxha agresiv në vitin 2023. Ndërkohë që në rastin e Shqipërisë pritet të stabilizohet, të kthehet në normën bazë të vendosur nga Banka e Shqipërisë në 3% vetëm në vitin 2024. Gjithsesi, këto janë parashikime dhe parashikimet në bazë të projeksioneve të performancës së të gjithë sektorëve të ekonomisë mund të shkojnë në rritje dhe mund të shkojnë edhe në ulje. Pra duhet parë se si do të shkojë Europa ku përfitet për një përkeqësim apo dhe të gjitha vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në një pjesë të madhe të lidhura zinxhir janë edhe me Kinën kur vuan ndërprerjet e furnizimeve Shteteve të Bashkuara të Amerikës, imagjino deri tek importuesi dhe eksportuesi fundor i një vendi. Të gjitha janë shkak pasoj e luftës Rusi-Ukrainë dhe ne mund të parashikojmë nëse recesioni do të rritet apo do të ulet. Por se kur mund të mbaroj një kriz ekonomike nuk përcaktohet asnjëherë. Pasi recesioni është pasoj e krizave ndërkombëtare ekonomike. Dhe në rastin e Shqipërisë, pavarësisht treguesve të brendshëm, pavarësisht masave të tregut të brendshëm të ekonomisë shqiptare që janë ndërmarrë, pjesa më e madhe, mos harrojmë që në gusht recesioni arriti në vlerën 8.9% që ishte më i larti ndonjëherë i shënuar në vendin ton, por edhe në botë, kudo, edhe për tre vendeve superfuqive që referua dhe menaxheria e fondit monetar ndërkombëtar, që për viteve 1970 me një mesatare të përgjithshme, ky që po përjetojmë tani ne të gjithë së bashku është më i larti në gjithë historinë e ekonomisë ndërkombëtare. Prandaj dhe ka mësime të nxjera, por ka edhe njerëz që pavarësisht dhe pjesë të shoqërisë që pavarësisht mësimeve që mund të shërbejnë politikës, këta e vuajnë drejt për drejt. Unë uroj që politika dhe do dëshiroja që të nxjerrë mësime, por të nxjerrë mësime duke reflektuar drejt për drejt tek ata që kanë vërtet nevojë dhe që preken drejt për drejt nga një rritje e përgjithshme e nivelit të çmimeve, siç është kriza ndërkombëtare globale. Bërim pak tek ajo që u emërtua si pakoja e madhe, dhurata e babagjyshit, në këtë rast dhurata e qeverisë për gjithë qytetarët për të kaluar dhe për ta kapërcyer sa më mirë këtë krizë. Mjaftueshëm 8000 lekë të reja për një numër të konsiderueshëm, gati mos të gabojm 650000 pensionistë në gjithë Shqipërinë, por gjithashtu dhe vlerat të tjera për grupe më të vogla si policët, zjarfikësët, profesionet të cilat kanë nevojë për këtë mbështetje. Ka qenë një pjesë e kategorisë së institucioneve pagamarës, në institucione shtetërore, të cilët kanë përfituar një pjesë nga pakoja e madhe e fundvitit, por që po merr vlerë efekte financiare tani në janar. Përsa i takon kategorisë së pensionistëve, ta fillojmë me kategorinë më të rëndësishme, vlera 8000 lekë është vlera më e lartë edhe ndonjëherë në gjithë historinë e ndihmave sociale të 30 vjeçarit të tranzicionit të shtetit shqiptar. Pra duhet parë si pozitive mendimin tuaj? Në kohë krizash dhe në kohë situate financiare që ndodhet vendi, duke bashkangjitur dhe deklaratën e zonjës së fondit monetar ndërkombëtar, edhe pse nuk është mjaftueshëm për këtë kategori, unë do ta vlerësoja si pozitive vlerën. Por nuk duhet të ndalemi këtu dhe gjatë vitit 2023, edhe mandej në 2024, duhet të jetë kategoria e parë, sikurse dhe ka qenë gjatë vitit 2023, por nuk duhet të shikojmë të rëndësishëm vetëm në kohë krizash këtë kategori. Edhe në kohë shumë mira ekonomike, kategoria e pensionistëve meriton një vëmendje të veçantë. Përsa i takon stresave të tjera, për postë punojësve të administratës shtetërore, mendoj që dhe pjesa e paketës
lojës, ku përfshin nënat me tre fëmijë, apo dhe kategoritë e tjera të mesëmundje, bashkëshoqëruese, apo dhe me probleme familjare, kanë qenë në qendër të vëmendjeve, gjithashtu gjatë periudhës së krizave. Vëmendja duhet të jetë e shtuar në kohë krize, edhe në kohë jo krize. Për më tepër në krizë ndërkombëtare, vlera nuk është asnjëherë mjaftueshëm, por fakti që janë ndërmarrë masa dhe janë vendosur prioritet këto kategori, do të thotë që diçka është bërë, por duhet vazhdoj suporti dhe përkraja në vlerë akoma më të madhe edhe gjatë vitit 2024. Dhe një komunikim tjetër që vjen nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike, zonja Sirita Tabaku, ku sipas saj dhe sipas stat patjetër referuar statistikave, gati 600.000 shqiptarë janë zhytur në varfëri, të varfrit varfërohen, të pasurit janë një pakicë që drejtojnë vendin sipas saj dhe shtresa e mesme nuk po ekziston më. Është parimi i kapitalizmit në kohë krizash, të pasurit bëhen akoma më të pasur dhe të varfrit akoma më të varfër. Ndërkohë që në kohën që jemi në kohë krizash dhe konkretisht zonja Tabaku është referuar rastit të Shqipërisë, pavarësisht efekteve që janë të krizës globale, është e vërtet që konsumi ka rënë, çmimet janë rritur me një indeksim jo të mjaftueshëm të pagave në raport, në një korrelacion të drejtë me rritjen e lartë të çmimeve, e cila vjen e induktuar e importuar, do të thotë që pjesa më e madhe e shtresës së mesme dhe shtresës së ulët ose kanë aftësi paguesme për ta mbyllur muaj normalisht, ose kanë minimizuar konsumin duke përqendruar vetëm tek pjesa kryesore e produkteve për konsum në jetën e përditshme. Që gjithë globi është në do të preket një treta e një recesioni të thellë ekonomik, patjetër që pasoja e këtij recesioni të thellë ekonomik janë këto shtresa kur do të shtohet edhe niveli i varfërisë nëse do të ketë akoma një efekt afatgjatë në ekonominë ndërkombëtare dhe si rrjedhoi në ekonominë shqiptare. Prandaj detyra e të gjithëve ne medias së pari si pushteti 4, jo më pak të rëndësishëm politik bërë si akademikët është që në kohë krizash të gjejmë mendime të zgjuara, mendime afatgjata dhe afatshkurtra, por nuk mund të ketë një qëndrueshmëri ekonomike asnjë politik sado e zhvilluar të jetë, ne po shohim superfuqi ekonomike që po bien pa përkrahur njerëzit që kanë vërtet nevojë. Nëse ata do të mbyllin shtresat e ulta dhe shtresat e mesme, do të mbyllin muajin me fonde të pamjaftueshme për të mbyllur shpenzimet utilitare apo dhe minimumin jetik për të jetuar të konsumit të përditshëm, atëherë asnjë, sado ne të bëjmë politika të mëdha, ecim para, do të rrim në vend numëror nëse kjo kategori nuk ja del me disa standarde apo me disa kategori kryesore të mënyrës së jetesës së përditshme. Prandaj vëmendje e shtuar e ritheksoj tek shtresat e nevojë, tek shtresat e ulta të popullsisë, patjetër e përmendëm te pensionistët dhe ato që janë vërtet duhet kanë nevojë 2, 3, 4 5 fish vëmendje të shtuar ata që janë dhe të pamundur nga ana shëndetësore. Në vitit dhe jo vetëm kur kemi të bëjmë me krizën. Një statistikë fundit tjetër, e cila vjen sërish shqetësuese për fat të keq, kosto e jetesës për vitin 2023 ku Tirana dhe Beogradi kryesojnë për rajonin dhe madje krahasimisht me vitin më parë, ne sërish kemi një tregues negativ se kemi një rritje të kësaj përqindje për sa i përket kostos së jetesës. Dhe kostoja e lartë e jetesës dhe shtrëntimi i vlerës së parasë ka shumë faktor që rendisin Tiranën dhe Beogradin në krye të listës përsa i takon në këti treguesi, këti indikatori. Sigurisht që vjen nga shtrentimi i çmimeve, sigurisht që vjen nga shtrentimi i çmimeve të produkteve kryesore të kostos, të mos flasim për ato të tjerat që pa tjetër që i ka prekur një shtrentim dhe nuk dihet nëse do të kthehen dhe nuk besoj statistikisht dhe financiarisht çmimet nuk do të kthehen as njëherë në vlerën e mëparshme që kanë qenë para krizave, qoftë në krizën e pandemisë, qoftë në krizën e tërmetit në rastin e Shqipërisë, por edhe tani në krizën ndërkombëtare që është shtrëngtuar kostoja e jetesës, ky tregues pritet, por unë do doja që të mos humbasim besimin e konsumatorëve, sepse jam shumë dakord që të themi çfarë shkon dhe çfarë nuk shkon, sepse nëse nuk themi çfarë
nuk shkon atër asnjëherë, asnjë indikator nuk do të përmirësohet. Por të paktën të japim ide, të cilat të ndihmojmë dhe politikë bërësit, por të ndihmojmë dhe qytetarët. Domethënë nga alarmi asnjë nuk përfiton. Evidentimi, zgjidhja, por dhe përkraja e këtyre stresave të shoqërisë do të çojnë drejt një përmirësimi dhe psikologjik të situatës, sepse shtrëngtim të kostos jetesës për Tiranën do të thotë që me të njëjtat fonde të ardhurash shumëjore, qytetarët shqiptar, qytetarët e Tiranës, sepse kur themi Tiranë, themi gjithë Shqipërinë, kanë mundësi dhe kanë pamundësi më shumë për të blerë me të njëjtat lekë të njëjtat produkte, me të njëjtat lekë raporti korrelacioni ka ndryshuar, mund të blejnë më pak produkte, që do të thotë shtrëngtim i kostos jetesës, por unë uroj që qytetarët mos jenë në situatën që të mos paguajnë së pari detyrimet mujore, faturat utilitare, por dhe ato për konsum, për ushqim, për arsim, se jemi në një periudhë që nuk po flasim për standarde luksi, kur flasim për shtrëngtim të kostos jetesës, pikërisht kostoja e jetesës të kategori jetesës. Viti i dhe 2023 dhe 2024 parashikojnë që t'jenë viti i mbijetesës duke mos shkuar për shumë për superfuqi të mëdha ekonomike si që është Gjermania, Italia, Spanja, Greqia, si pas parashikimeve të raportit të fondit monetar, ndërkombëtar dhe deklaratës së zonjës për agjensin Reuters, është se do të ketë këto vënde jo vetëm që do të kenë një ngadalësim të rritjes ekonomike në nivelin zero, por mbijetesa është që të mos shkojnë në nivelin zero të ekonomisë. Pra nga 2.7 ku jemi aktualisht, është bërë dhe parashikimi skenarëve më negativ, ku supozohet që do të jetë një rritje e mirë ekonomike nëse do të jetë në nivelin zero nga dalësimi, dhe jo të mos shkojë në tregues negativ. Dhe për ta mbyllur në mënyrë pozitive, një lajm të mirë për ekonominë e vitit 2023. Lajmi mirë për ekonominë e vitit 2023 janë i gjithë fondi miratuar në buxhetin e shtetit të vitit 2023, akorduar kryesisht tek Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për shtresat të cilat jo vetëm janë në nevojë, por kanë edhe sëmundje bashkëshoqëruese, e cili është 50 miliard lekë. Mirë, Eriola, të falenderoj shumë. Më bëhet qefi që gjithmonë ruan, le të themi, balancën për ta sjellë lajmin ekonomik në mënyrën e duhur për qytetarin e shqetësuar, për të kuptuar se çfarë po ndodh me financat e tyre. Patjetër, ne të gjithë jemi një prej tyre dhe nëse nuk mendojmë për këtë kategori, atëherë nuk mund të vendosim as mision, as objektiva dhe as sfida ekonomike për të ndryshuar treguesit. Të mos jemi të fundit në rajon, por kemi gjithë mundësi dhe potencialit që të kemi një zhvillim të qëndrueshëm dhe të suksesshëm ekonomik. Të falenderoj shumë.